Okej, okay, të të pyes për diçka tjetër. Se ç'po lëviz diçka në politikë, kështu Rama, Meta, një afrim, një nuk e di, një marrëdhënie e re, Basha mbledhalatët, e ke një koment apo sepse janë E zhvillime kam në një kohë koment, epidemie? zonja ta thonja, po e kam. Ma Se thuaj. situata për ta thënë. Ma... Kjo është një lojë e tyre e përhershme. Mhm. Jo vetëm Rama Meta, po dhe Basha e Salaj. Ata e mbajnë njëri tjetrin, kur u duhet, e shtërngojnë fort. Kur su duhet, bëjnë su kur e shtyn, po aty e kanë njëri tjetrin në qepat e tyre. Ata e bëjnë lojëra vetëm për popullin këto, për të drejtë vëmendjen. Ai Meta shumë shpejt mund të kërkoj të bëhet kryeministër kur të lari presidentën edhe të bëj koalicion me të majtën, prap, si që bëri. Ose mund të thonë pashës, do bëhet me ty apo dua u kryeministrin. Një që janë gjep njëri tjetërit ata, e kanë këtë loj. Kisha një gjep pra të leshinë. Ma thuaj. Po me që e i virusi hyri në burg, ti veri prangat atia virusi të më saleri dali me në burg virusi. Si ishte kjo? Ti vëri prangat virusit të 313, a? Po, rrëri vetë në burg virusi, është fati madhë. I veri prangat virusi të shia i me kiska punë tjera se populli është brenda. Po? E të tani virusi me në për popull, të rrinë burg virusi edhe populli të rrinë jashtë i lirë. Po a mundet kjo? A mundet kjo? Po Ne po tash themi që është virusi padukshëm. të falenderoj.